Policia e kryeqytetit ka dhënë detaje të reja mbi grabitjen e ndodhur në rrugën Dervish Hima në kryeqytet, kur persona të paidentifikuar ju grabitën 180.000 dollar tre punojësve të një agjencie të këmbimit valutor. Sipas burimeve të policisë, nga hetimet paraprake dhe kyçja e kamerave të sigurisë në vendin e ngjarjes, kanë zbardhur rrethanat e grabitjes. Sipas hetuesve, Sajmir Hasani, 38 vjeç, arkëtar i agjencisë së këmbimit valutor, kishte shumën e parave dhe ai shoqëroi nga BX, 55 vjeç, shoqërues i vlerave monetare. Pasi ata dolën nga një bankë niveli të dytë, u afruan dy persona pa maska dhe pa armë, ku njëri nga dy autorët e kësaj ngjarje i ka marrë çantën me shumën monetare, shtetasit SH. Ndërkohë, bashkëpunëtori ka goditur me shkenjë shoqëruesin shtetasin BX dhe janë larguar me vrap drejt motorit që e kishin lënë vetëm pak metra më larg. Ndërkaq, sipas të dhënave të para pas ngjarjes, pretendohej se agresorët kishin qenë me maska dhe me armë.